E veçanta për javën e 22 të kampionatit kombëtar të futbollit për kategorinë e parë është se të gjitha takimet do të luhen të shtunën. Kështu në Tiranë të dy takimet e kësaj jave do të luhen nesër, në stadiumin kombëtar Qemal Stafa, Dinamo Apollonia në drejtimin e gjyqtarit Kongjini dhe në stadiumin Selma Stërmasi, kampionët e Tiranës do të presin ekipin Lushnjar, gjyqtar Alkja. Ekipi kampion megjithëse kundërshtari nuk ka synime për kampionatin, e ka vlerësuar takimin me një përgatitje serioze. Këtë ka shprehur edhe trajneri Musha gjatë tre viteve që ka zhvilluar sot mbasdite. Ne u mendoj që çdo ndeshje tani në fund është e vështirë dhe ka vlerën e 3 pikësh, prandaj edhe ndeshja me Lushnjën është një ndeshje e rëndësishme për ne, nuk e di si është për Lushnjën, s'na intereson. Mendoj që ekipi ka kuptuar drejt që tani nuk ka vend për gabime dhe mendoj që edhe ekipi ka vlerësuar drejt, lojtarët kanë vlerësuar drejt dhe do futen shumë të përqendruar edhe në këtë ndeshje. Si është gjendja e ekipit para këtij takimi? Sa, ky fund kampionati, ekipi është në gjendje shumë të mirë, i kemi gjithë lojtarët në dispozicion. Dhe për këtë unë jam shumë i kënaqur sepse të gjithë janë gatshëm dhe mendoj që të gjithë janë të përqendruar për ta mbyllur mirë kampionatin. Komisioni tekniko-gjykues ka caktuar me short sort në drek gjyqtarët për tre takimet më delikate. Për takimin Skënderbeu Tomori, shorti ka caktuar Sokol Jaresin. Vllaznia Partizani, shorti ka caktuar gjyqtar Sazan Velçanin dhe për takimin Flamurtari Shkumbini, Luan Zylfo. Në takimin Teuta Bylis, gjyqtar do të jetë Meçe dhe për takimin Shqiponia Elbasani, gjyqtar Topçiu.